Vision Plus, mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në vizionin e pasdites. Do të jemi në pjesën e parë sot me një artist shumë dimensional. Po flas për John Stiers, ose siç e ka edhe emrin e vërtet, John Muarema, ai është një artist i cili na ka bërë krenar edhe në arenën ndërkombëtare nëpërmjet të zërit brillant, por në datën 28 prill do të ketë një projekt të ri për të cilin do të na flas sot në vizionin e pasdites. Sa kaq do të jemi në pjesën e fundit me një përballje në lidhje me teorit që ka për prejardhjen e gjuhës shqipe. Ka qenë një deklaratë ose disa konstatime që ka bërë ai që është një etimolog, Agron Dalipa, që studion gjuhën shqipe, që kanë sjellë reagime të shumta dhe ka patur edhe kërkesë për të patur përballje me të në studion e vizionit të pasdites, ndaj edhe sot do të kemi një mitolog i cili ka kërkuar të ketë përballje për faktet që ai ka dhe që kundërshtojnë ato që janë konstatimet e bëra nga zoti Dalipaj. Është Herceku, zoti Herceku, i cili ka kërkuar që të jetë përballë ti dhe do të jenë pikërisht në pjesën e fundit në ato që janë edhe përballjet e fakteve të tyre. Por para se të vijojmë me bisedën me John Stiers, të cilin do ta kemi në një lidhje Skype, do të ndjekim një material për të. Ky mund të quhet padyshim viti John Muaremaj, apo siç të gjithë e njohin falëzërit të tij unik John Stiers. Pas një sër suksesi të kurorëzuara me çmime, me pjesëmarrjen e tij në Eurovision dhe në The Voice of Star, këtë herë vjen me albumin e tij të parë. The Game do të jetë katalogu që shpalos zërin e tij magjik me të cilin ka fituar zemrat e shumë shqiptarëve dhe jo vetëm. Albumi i tij i parë do të jetë gati për publikim në datën 28 prill, teksa detajet ekskluzive i ndan në emisionin Visioni Pasdites. E përshëndesim me njerë Gjonin, sepse e kemi në një lidhje Skype. Përshëndetje, është shumë kënaqësi Gjon të të kemë në vizionin e pasdites. Mirë se vjen. Përshëndetje, faleminderit. Do kisha dashur në fakt të kisha në studio, por duke qenë se ti nuk ke patur mundësi, patjetër që një intervistë e tillë mbi të gjitha për projektet që do të vinë është shumë interesante, duket se ka qenë vite shumë të suksesshme për ty. Vite të cilat kanë sjellë edhe një rritje të karrierës, edhe pse je vetëm 24 vjeç, nëse flasim për vitin 2021, duket se është ai më i suksesshëm apo jo pjesëmarrja jote në Eurovision që të solli vendin e tretë, po ashtu një çmim në MTV Europe Music Awards dhe çmime të tjera, besoj që të kanë përfshirë edhe ty vetë, kanë bërë të jesh më i motivuar apo jo? Si do t'i konsideroje këto vite? Këto vite janë vite shumë të rëndësishme për mua, sepse janë vite që më kanë dhënë kredibilitetin dhe mundësiat për të profesionalizuar, por edhe për të takuar njerëz që i kam adhuruar në muzikë, për bashkëpunim edhe gjithë këto gjërat. Kështu që këto vitet ishin shumë të rëndësishëm për mua. Dhe tani do e nxjerri domethënë projektin tim i parë, që është albumi im. Ja ku e ke, me CD. Edhe jam shumë krenar që domethënë ky albumi do dali këtë vit, sepse ka pasur domethënë kohë për të ndërtuar. Kam punu me një producent që ishte shumë i rëndësishme për mua, që ka punu me Paul McCartney i Beatlesve, po edhe me Birdie, me London Grammar, dhe për mua ishte domethënë shumë e rëndësishme ta kisha edhe këtë sound në albumin tim. Dhe pastaj kam bashkëpunu me plot domethënë njerëz nga Franca, artist që i kam shumë dashur si Zazi dhe Ibrahim Maluf, që është një trompetist shumë i njohur në gjithë botën, kështu që domethënë kam pasur me këto vitet e Eurovisionit, më kanë dhënë kontakte, po edhe okazion dhe oportunitet për të ndërtuar këtë album. Mirë, duke patur parasysh moshën e re, unë e thashë jo më kot, ti ke arritur shumë, 24 vjeç, dhe të kesh të gjitha këto arritje dhe mbi të gjitha të njihesh kaq mirë edhe në arenën ndërkombëtare, kjo është fal zërit brillant. Ti ke dalë në skenë që kur ke qenë i vogël, Gjon, por nëse e kthen kohën pas dhe sheh ato që kanë qenë performancat e para, çfarë sheh tek vetja, çfarë të bën përshtypje? Ose që edhe do doje të ndryshoja? Me sinqeritet nuk do doja të ndryshoja si gjë, domethënë në emisionin që kam bërë kur isha fëmijë, Albania's Got Talent, edhe kam pas këtë fat, domethënë që në atë kohë s'kishte domethënë një rëndësi shumë të madhe nga ndaj rrjetet sociale, kështu që kur e kam bërë emisionin, për mua ishte vërtet një lojë, e kam marrë si një lojë, sepse do isha fëmijë, nuk kuptoja që ishte një kamerë, dhe domethënë mundja ta kuptoja si një lojë. Kështu që kur njerëz për shembull sot më pyesin
A më thuaj ata bëj The Voice-in, apo ata qoj djalin ose gocën time në The Voice, gjithmonë i them kujdes sepse sot nuk mund ta majsh si një loj, sepse rrjetet sociale kanë marrë një pjesë shumë të madhe në jetën tonë. Kështu që kur bësh diçka sot, do dali jo vetëm në televizor, po edhe në Facebook, në YouTube, Twitter, TikTok, në Instagram, në çdo vend. Edhe, dhe me thënë, problemi gjeneratet aktuale për mua është që s'kemi drejt të bërë gabim, sepse kë gabimi do jetë në çdo vend. Që njohet edhe mbetet aty. Po. Me gjitha të ajo që është e dukshme, që... Te këti është talenti jashtëzakonshëm që ke patur që kur ke qenë i vogël, një zë që siç e thash që në nisje është një zë brillant që ka manitur jo vetëm në Shqipëri të gjithë, por edhe jashtë, aty ku ti ke marrë pjesë në talente, në show të cilat kanë patur garën e talenteve në qendër të tyre. Por si ke evoluar? Nëse e sheh pak edhe zërin, performancat e tua, çfarë ka ndryshuar te këti? Ka ndryshuar, domethënë, puna ime dhe siç e thash përpara, e kam bërë, dhe me thënë, me si lojnë fillim fare, sepse nuk e kuptoja gjithë gjërat që ishin duke, që ishte televizori. Sot, me The Voice-in që kam pas bërë dhe Eurovisionin, e kuptoj që është puna e televizorit, është një tjetër punë. Televizori është edhe nuk është muzikë, dhe me thënë janë dy botat të ndryshme. Kjo është edhe ajo gjëja që e kuptova me kohën që duhet të ndahen. Edhe nuk do me thënë që dish me këndu në televizor, që dish me këndu edhe live në koncert. Edhe kjo është problemi aktual që e shikoj edhe tek shumë njerëz që për shembull bëjnë famë me TikTok, bëjnë një këngë që del në çdo rjet edhe në çdo vend, por pastaj kur dohet me bë koncerte nuk bëjnë dot koncerte se e para punën nuk kanë këngë, po edhe nuk janë mësuar me këndu live përpara njerëzve, janë gjithmonë me mësuar me këndu në studio. Kështu që domethënë kjo besoj që është fuqia ime, që është e kam mësuar gjithmonë, e kam vë gjithmonë live-in të këndoj në skenë përpara gjithë gjërat e tjerëve. Edhe është një gjë që do vazhdoj ta bëj, për atë po përpunojmë edhe sot projektin live, edhe kam koncerte në Zvicër, do bëhet edhe do koncerte jam muin që do vjen në gjithë Francën. Kështu që, domethënë, kjo është për mua gjëja më e kryesore, është të përpunoj zërin, po ndodh gabimet, domethënë janë gjëra që ndonjëherë edhe dua të problemi im se nga që jam i ri, se thua për shembull, je shumë i ri edhe bën shumë gjëra, po bëj shumë gjëra, po edhe bëj shumë gabime, për shembull e kam pas akseptuar një emision në RTK për ta kënduar për pavarësinë, se për mua ishte shumë e rëndësishme ta bëja atë emision. Edhe e përgatita këngën mora fjalë, po i humba fjalët, i harova fjalët, është live në televizor, imagjinoj para televizorit. Është emocioni, edhe ndodh domethënë gabimet, edhe domethënë un puna ime sot është të kuptoj domethënë punën time më shumë, të mos me bë shumë gabime, ti bëj sa më pak, po pastaj gabimet të ndodhin, po kam një shans të mrekullueshme që kam një mbështetje nga Kosova dhe nga Shqipëria që është shumë e madhe, mbështetje shumë e rëndësishme për mua, që më jep shumë forcë edhe të vazhdoj, edhe të mësoj, edhe të bëhem akoma më profesionist, se ndodhin këto gjëra. Po si mund të mos mbështetet një talent si ti? Unë e shoh që je shumë modest, je me shumë këmbë në tokë, ndoshta edhe gabime që ti ishe më shumë vetë tek performanca, sepse unë mua të paktën nga ato që kam parë edhe nëpër rrjeteve sociale, në YouTube, më duket sikur pika jote e fortë është pikërisht live, aty ti ke nxjerr edhe atë që është potenciali yt. Flasim pak për albumin. John, në datën 28 është menduar që do të lançohet, apo jo, sa këngë përmban albumi? Albumi përmball 13 këngë, gjysma albumit është anglisht, gjysma frëngjisht, ka vetëm një këngë shqip që është Babi, që e njofni. Që kam përshtypjen bëja... Babi ka vetëm refrenin në shqip dhe pjesa tjetër është në anglisht? Exakt. Do kisha edhe qef të bëja, dhe me thënë, tjera këngë edhe shqip, besoj që dhe me thënë projekte do vinë, projekte tjera do vinë, po do me thënë si album të parë për mua, nga që edhe për punoj muzikën time në Francë, kam qef të kem influenca që Shqipërisë dhe rënjat e këndimit të Shqipërisë dhe të Dibërës për shembull, or Vlorës, po për momentin nga që nuk këndi edhe bëllë shumë mirë, do me thënë, në Shqipën, e kam si pak si... si me i gënyu njerëzve me shkrujt një këngë shqip,
edhe mos me pas vokabularin boll mjaftueshëm i mirë. Për atë unë po pres edhe pak më shumë të mësoj shqipen, po më përmirësohet, shiqyr, po nuk jam akoma numër nesh, kështu që po akoma provoj gati akoma për muzikën. Të sa më mirë. Edhe pse ti e flet shumë mirë shqipen. Ka disa këngë që tashmë janë publikuar, Disco, Midnight in Paris, besoj që janë këngë që do të jenë pjesë albumit, edhe pse un jam një fan se siluetës së Jones-së, dëgjoj gjithmonë këngën tënde, e kam edhe në playlistën time sepse është një nga të preferuara dhe nuk e di nëse mbetet edhe për ty një këngë shumë e përzemër, sepse edhe nga klikimet në YouTube mendoj që është një sukses i vërtetë apo jo. Po, është për mua është një këngë veçantë edhe sepse kam shkruajtur sepse un kur shkruaj domethënë muzikë gjëja që është e rëndësishme për mua është të shkruaj për ndjenjet. Edhe un doja me shkruajt për ndjenjet e gjyshes time që ka pas domethënë gjyshen nga Kosova që ka pas në një moment vjen ajo koha që kur rritën fëmijët ikin edhe domethënë ka këtë moment që kur ti lësh të me ik, nuk disha vin prap, kur vin, kështu që doja me fol për atë ndjenjen e sikur e ikjes për të provuar të ketë edhe një jetë më të mirë, domethënë, edhe domethënë merdhi puna që gjysha ime na iku nga jeta kur e kemi incizuar albumin. Kështu që për mua ishte akoma më e rëndësishme ta kem këtë muzikë, domethënë në albumin tim edhe në projektin kur ishim duke incizuar këngën. Mirë, ti vërtet ndoshta nuk ke këngë që janë nga fillimi në fund në shqip, por të paktën në bazën e tyre duket që ke edhe çështje që prekin pikërisht Shqipërinë, që mund të jetë edhe emigrimi në këtë rast, siç ishte kjo që na shpjegove tani apo jo, sepse është një formë për të kërkuar një jetë më të mirë dhe prek edhe në gjuhën e huaj çështje të tilla. Dua të ndalemi pak të këto këngë që tham që do të jenë pjesë e albumit. Unë thash Disco, Midnight in Paris, besoj që janë këngët më të reja si janë pritur si projekte. Si të zhdukur qasja që publiku ka patur me këto realizime të fundit? Jam shumë i kënaqur se njerëzit e pëlqejnë muzikën time, po edhe e kuptojnë një gjë të rëndësishme që unë, domethënë çat tregova me Tout l'univers, është me këngën e Eurovisionit, është vetëm një anë time, ka edhe plot, domethënë anë të tjera. Unë edhe si e ndërtoj muzikën time, kjo albumi është ndërtuar si kur një puzzle, dhe me thënë me pjesa që gjdo këngë është një anë time, muzikore dhe influencë të ndryshme, ka influencë nga kohët e në viteve 80, viteve 90, do rock, do më shumë disco, edhe kjo dhe me thënë ishte shumë veç, e rëndësishme, më falë, ishte shumë e rëndësishme për mua, ta kem, dhe me thënë, gjithë këto universet e ndryshme në këtë album, dhe jam shumë i kënaqur që njerëz të mirë prisin albumin dhe edhe sidomos edhe radiot edhe televizori, kështu që është një gjë super për mua. Do të ketë bashkëpunime në album, çfarë është menduar, apo vetëm solo për momentin? E mendova, do me thënë, të bëj një disa bashkëpunime, po është edhe gjëja që ky albumi, do me thënë, për mua nga që është albumi parë, duhet të reflekton kush jam unë si artist, kush është Johnny, me digju albumin e parë, do me thënë, duhet të kuptosh kush është. E për atë, ka ardhë pak si jo e nevojitshme të kem bashkëpunime me zë. Por kam vetëm një bashkëpunim me atë trompetistin jazz që është Ibrahim Maluf, që është një trompetist që kështu në Francë për shembull ka bërë koncertin e fundit përpara 12,000 njerëz, kështu që është domethënë trompetisti famoz që kam takuar edhe në Montreux Jazz në Zvicër, edhe domethënë sidomos për këtë këngën që ishte e rëndësishme për mua, që është koncert, që flet për një shoqe që kam humbur nga leukemia. Për atë ishte rëndësishme ta kem një instrument solanel, do me thënë serios, edhe me shumë kuptim, për atë i atë dërgova këngën ati trompetistit dhe direkt apo do e bëj me knaqësi. Shumë interesante. Gjon, po me muzikën Shqipe, si e ke raportin? Si të duket muzika që prodhohet në Shqipëri? Me thënë drejtën, jam pak qlidhur me muzikën e Shqipërisë që një vjetë, dy vjetë, dhe gjoja ma shumë këngë më parë, tani besoj nuk në ka ndryshuar, do me thënë, qefi im të bëja një duet me Aurela Gacen, pse jo,
Po, dhe me thënë, për momentin nuk digjoj e shumë muzikë shqipe, me thënë drejtë, dhe shpresoj që do vjen prapë knaqësia ta digjoj, po edhe se ishte periudha e dimrit, janë këngë më shumë normal melankolike, edhe që më pëlqen më shumë te këngë shqipe, është më shumë ritmia dhe këngë, do me thënë, më shumë për plazh dhe për kërcyar, kështu që... Po, mirë, në fakt, Aurela i ka pak të gjitha, ka edhe këngët që janë tradicionale apo populore dhe nga ana tjetër është përfshirë edhe në ato që janë muzikë moderne. Ti nëse do të bëje një bashkëpunim me të, mendon se do të përshtateshe qoftë edhe me muzikë populore apo mund të kishte një ndërthurje moderne? Cila do të ishte ajo që do të bënte të ndiheshe më mirë në bashkëpunim? Besoj, po, besoj një mix mbes tradicionit dhe modernitetit, besoj, do ishte super, po tani, dhe me thënë, unë do defendoj, do tani do e, si me thënë, do e kam këtë projekti një albumit që do dali tani, po. Do punoj tek promocioni, promovimi dhe koncertet e këti albumit, dhe pastaj kur vjen projektet e tjerë, besoj që do provoj më shumë gjëra, edhe sidomos si që thash për para, kur ta di edhe pak më mirë Shqipën, do provoj edhe të shkruaj në Shqip, jo do ishte dëshirja ime. Mirë, do të ishte shumë interesante edhe për ne të shihnim në një duet me Aurela Gaçën, me muzikë shqiptare. Nuk e di nëse ti ke folur me të apo është thjesht një dëshirë jote ja pasi e ke dëgjuar. Ke patur një kontakt, ndoshta edhe për të diskutuar për një bashkëpunim të mundshëm në të ardhmen, patjetër? Jemi takuar ka një 2-3 herë edhe më duket e kam kuptuar që nuk jetojmë fare larg në Shqipëri, kështu që po pse jo, po për momentin nuk e kam thënë, do me thënë e ka digjuar tek intervista e Ermal Peqit, që do kisha qef të bëja një këngë me atë, në tani do bëhen gjërat që bëhen, edhe për nuk u bisedua për asi gjë, nuk u dërgu as një këngë, asi gjë, kështu që për momentin është vetëm një gjë që po them që kam që do kisha qef, po janë gjëra që duhet të bisedohen edhe po, normal. Po, patjetër. Mirë, ndalemi pak tek ajo që ka qenë një nga sukseset e tua më të mëdha, besoj. Paktën kështu është parë nga ana jonë që ka qenë pjesëmarrja në Eurovision ku arrite të marrësh vendin e tretë. Si ka qenë për ty kjo eksperiencë? Kjo eksperiencë ishte një eksperiencë madhështore sepse unë kërkoja në atë kohë validitetin e profesionistëve dhe do me thënë që të pëlqejë muzika ime, po muzika ime 100%, do me thënë sepse është edhe gjëja që kur këndon në The Voice, këndon këngën e tjetrit, duhet të reinterpretosh një këngë që ekziston, po kur shkon në Eurovision, shkon me këngën tonë, normalisht varet pastaj, po ajo këngë ishte e imja, edhe do me thënë të shkoja me një këngë time dhe me një direkcion artistik që ishte Sasha Jean-Baptiste që ma bëri dhe me thënë skenarin edhe që mundja unë me Sashën të bisedoja për gjithë edhe që dhe me thënë që kemi ndërtuar këtë show gjithë bashk edhe që u bë ishte 100% vetja ime artistikisht, kështu që fakti që e kam vërë, dhe me thënë, në vend parë juria edhe pastaj me klasmentin general që është mbaruar në vendin e tretë, për mua ishte një mrekulli e madhe, sepse ishte gjithë ajo punë që ishte mund të punosh edhe mund të mos me pas asi gjë, as një... Mos të kesh arritjen, por ti i ke patur, po, exact. Kështu që puna jote është përblyer. Po, kjo ishte, dhe me thënë, atë që e kërkoja e gjeta, ajo që e kërkoja që ishte validitetin, seriozitetin e muzikës time e gjeta. Jones, nëse ndalemi pak tek performancat e Shqipërisë në Eurovision, si një shtet i cili ka marrë vazhdimisht pjesë, ti a ke mundur të shohësh performancat dhe ndër vitet cilat është dukur ajo që ka patur sukses më shumë ose që të paktën ty personalisht të ka pëlqyer më shumë? Po thua cila nga performancat, ka pëlqyer më shumë? Po, nga performancat e shqiptarve, këngëtarve shqiptarë që kanë marrë pjesë në po. Eurovision. Po flasë ndër vite, jo në vitin po. Që ishe ti, do më zdo shmërisht. Do me thonë, gjëa që unë e majmen, do me thonë, si me thonë, souvenirin, po. Kujtimin e parë Eurovisionit, ishte Aurela Gaçe kur ka këndu. Për atë edhe besoj e kam këtë dëshirë me këndu me Aurelën. Edhe e kam pas parë edhe Juliana Pashën.
Nathan dhe Cole janë pasha, po. Që My Man, edhe normalisht të gjithë Ronan Ishliu, që ishte një këngë edhe të mrekullueshme, që është një këngë shumë e vështirë. Domethënë ja këto tre prestacionet që i kam mbajtur mend më mirë. Unë besoj që familia jote që ka qenë një mbështetëse në artin që ti ke ditur të bësh që në nisje, kanë qenë ata që të kanë shtyrë, sot duhet të ndihen shumë krenar, si ndihen ata kur tashmë ke një sër çmimesh të marra. Janë shumë krenar për mua, pastaj janë edhe prindër, kjo që është normale dhe kanë pas frikë kur i thash që doja me bë jetën time muzikë, sepse ata thanë është kanë bërë gjithë ato sakrifice, domethënë për të na bërë neve me edhe vllajt tim, domethënë një jetë të mirë. Kështu që kur i thash dua me bë prap restart nga zero, të provoj edhe unë jetën time nga fillimi, normal që ishin shumë të friksuar, edhe që dojnë të jenë gjëra thjesht për neve, është normale. Po unë e mora domethënë rrugtimin pak më të komplikuar. Ndjehen krenar, po pastaj është edhe një gjë që çmimet të japin seriozitet dhe kredibilitet, po çmimi nuk më jep mua buk për me hëngër, pastaj duhet unë të shkoj, duhet të këndoj, të bëj koncerte, të bëj albumi, të shitet gjërat dhe jam shumë krenar që jam domethënë jetoj mirë me muzikën, bëj jetën time, projektet e mia, edhe kjo është kryesoria dhe janë shumë krenar për atë, sidomos që unë t'ja dali vetës edhe kjo është kryesoria. Dhe besoj që ti je në rrugën e dur edhe përsa i përket të ardhurave në industrinë e muzikës. Prindërit e tu janë po aq dashamirës të këngëtares Aurela Gaça, apo kanë ata të preferuar të tjerë që e shohin me shumë dëshirë që ti të kishe një bashkëpunim? Sidomos mami do kishte qef plot bashkëpunime, mi tregon çdo këngëtarët e Shqipërisë dhe të Kosovës. Mi dërgon, domethënë, çdo link, çdo këngë të reat plot artistëve, kështu që shqyrë që e kam mamin si, domethënë, menaxhere që më thotë që të drejton ku ndoshta ja vlen që të përqendrohesh për një bashkëpunim, ndoshta sepse ata e njohin edhe shumë mirë muzikën shqiptare. Po, normalisht mami është ajo që më dërgon këngë të reja dhe edhe kështu. Mirë, po po të pyes ty drejt për drejt në mënyrën se si e ke parë Albina Kelmendin me këngën e saj Duje, sepse ajo ka qenë edhe një këngë që deri diku përfaqësonte edhe muzikën shqiptare. Ty si të zhdukur ajo? Me thënë drejten, problemi është që s'kam pas kohë me dëgjuar këngën, por me sa kum dëgjuar, do me thënë se më kam folë, do artistë që i kam shoqe në Shqipëri, janë krenarë që është edhe kë koncepti familiaritetit, se më duket të shkon me familjen e asajt, edhe do me thënë, është një mund të jetë një gjë shumë mund të jetë një avantazh, domethënë me shku me një histori që i prek njerëzit. Kështu që inshallah do t'ja dali mirë, pastaj Eurovisioni është një gjë shumë e pakuptueshme në një mënyrë që ndonjëherë disa gjëra që nuk i pritshim mbarojnë në vendin 3 apo të parë apo të dytë dhe dhe me thënë, unë i vetëm ja dërgoj energji shumë pozitive, i shalat ja dali ajo sa më mirë. Pra nuk ka një regull të shkruar për ato që mund t'jen kriteret e arritjeve në atë spektakl? Unë me thënë drejten, besoj që se plot njerës tojnë, po do të me bë një këngë kështu për vizion që do ti t'ja dalësh, edhe gjithmonë e ka tregu ndryshe, ndryshëm, dhe me thënë, gjithmonë kur kanë bërë gjërat, për shembull njerëz shumë pop muzikë, kur kanë thënë kjo është stili Eurovisionit, kur nuk kanë fitu. Për shembull vitin e kaluam ishte Ukraina, përpara ishte rock, përpara ishte kur ka fituar edhe Portugalia që ishte jazz edhe që kanë thënë nuk dojnë fare kështu lloj balade, do të thënë më po balade nuk fitojnë kur fitoj prap. Do të thënë është gjëja që rëndësia është sinqeriteti. Edhe dohet ta sinceriteti edhe kualiteti i zërit tat live, se do të thënë kjo prek njerëz.
kjo është edhe një gjëja që është shumë e bukur, sepse domethënë kënga ime ku është pritur sa më mirë për shembull, është po si për shembull edhe Shqipëria, po edhe për shembull Spanja, ku Spanja nuk flasin frëngjisht, okay, është gjuhë latine, por prap nuk e kuptojnë gjithë këngën Tout l'univers, por prap ishte vendi që është domethënë që kishte më shumë që është prekur më shumë në një mënyrë që kanë bërë më shumë stream, që kanë kam shkuar dhe kam kënduar edhe në emision në Spanjë, kështu që domethënë gjua është e rëndësishme, okay, por më e rëndësishme është mënyra si këndon, domethënë vërtetia e këngës tënde e mënyrën e këndimit. Kështu që kjo është kryesorja edhe i them domethënë Albinas, vetëm të jetë e vërtet edhe të bën një show sa më i bukur me zërin e saj. Dhe ti ke patur fatin që i ke të gjitha talentin, arritjet në performanca, njëkohësisht edhe tekstet që i ke shumë të bukura. Për mua ishte shumë kënaqësi të kisha në vizionin e pasdites, edhe pse jo në studio, por ndoshta herën tjetër kur të vish në Shqipëri do të kemi në studio për të folur edhe më gjerësisht për projektet të radhës që mund të kesh. Ishte shumë kënaqësi. Faleminderit shumë. Faleminderit për mirëpritjen. Mirë, do të shkojmë në këtë moment në një hapësirë publicitare dhe rikthehemi vetëm pas pak. Thank you.